Në një intervistë për agjencinë e lajmeve AFP, Kryeministri Berisha deklaroi se Shqipëria do të aplikojë për kandidaturën në BE brenda Qershorit. Sipas tij, presidenca çeke ka dhënë dritën jeshile, por nuk është caktuar ende data për kërkesën. Shefi për politikë të jashtme dhe siguri në Bashkimin Europian Javier Solana vlerëson se vendet e Ballkanit po afrohen gjithnjë më shumë me familjen europiane. Banka Botërore paralajmëron thellim të krizës globale. Në një raport të fundit të saj, theksohet se tregtia dhe papunësia do të krahasohen me nivelin e viteve të pasluftës së dytë botërore. Presidenti Topi ftoi qytetarët të pajisen me dokumentet e rinj të identifikimit gjatë aplikimit që bëri në një nga zyrat e posaçme, ndërsa diplomatët e huaj japin vlerësime pozitive për këtë proces. Presidenti Amerikan Barack Obama njoftoi çeljen e fondeve për kërkimet në qelizat embrionale, një akt i ndaluar nga ish-presidenti Bush, por që pritet të sjellë revolucion të vërtetë në mjeksi, por edhe debat politik. Me mbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, ju përshëndes në emër të Departamentit të Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan, edicioni qendror të lajmeve. Kryeministri i vendit Berisha ka deklaruar se Shqipëria do të aplikojë për të fituar statusin e vendit kandidat në familjen europiane në muajin qershor, që përkon me fundin e mandatit parë të qeverisë Partisë Demokratike, por edhe me atë të presidencës çeke të Unionit Europian. Kryeministri Berisha shprehur gjatë ditës së sotme në një intervistë që ka dhënë për agjencinë franceze të lajmeve AFP se pavarësisht se ende nuk është përcaktuar data se në cilën do të realizohet aplikimi, në parim është marrë drita jeshile nga presidenca çeke. Kryeministri Berisha ka hedhur poshtë çdo dyshim duke rikonfirmuar ambicien e qeverisë që drejton se vendi do të paraqes kandidaturën për në Bashkimin Europian brenda muajit qershor të këtij viti. Lajmi është konfirmuar për agjencinë franceze AFP, ku kryeministri ka shprehur qartë qëndrimin e qeverisë që duket merr në konsiderat dhe ngurimin e disa vendeve europiane për shkak të krizës ekonomike. Ja çfarë shkruan AFP, referuar këtij momenti duke cituar kryeministrin Berisha. Shqipëria parashikon të paraqesë kandidaturën për në Bashkimin Europian deri në fund të qershorit, edhe pse kriza ekonomike dhe të panjohura rreth ratifikimit të Traktatit të Lisbonës nuk janë të favorshme për zgjerimin e Bashkimit Europian. Shqipëria mori dritën jeshile në parim nga presidenca çeke e Bashkimit Europian për 6 mujorin e parë të vitit për të paraqitur kandidaturën e saj deri në fund të qershorit, por asnjë datë nuk është caktuar ende. Ram dakord për të paraqitur kërkesën. Por në këtë pikë, Agjencia Franceze e Lajmeve citon Komisionerin Evropian për zgjerimin Olli Rehn, i cili ka thënë së fundmi se zhvillimi i mbarë i zgjedhjeve parlamentare konform standardeve europiane është për Brukselin thelbësor dhe prioritar përpara se Shqipëria të përparojë drejt perspektivave të saj europiane, gjë që nuk kupton aplikimin për statusin. Por Kryeministri Berisha ka kujtuar në këtë pikë se zgjedhjet në Shqipëri që prej rënies së komunizmit në fillim të viteve 90 gjithmonë kanë lënë vend për kontestime dhe incidente mes grupimeve politike rivale. Dhe si përgjigje më të mirë ndaj kësaj, kryetari i qeverisë ka theksuar ligjin e ri elektoral, që pritet sipas tij të bëjë të mundur shmangjen e manipulimeve të ndryshme. Ja çfarë thot më tej Kryeministri Berisha. Një ngadalësim i vrullit të zgjerimit rrezikon të shkurajojë opinionin publik që në Shqipëri është shprehur në shumicën ndërmuese për anëtarësimin në Bashkimin Europian. Por besojmë se Bashkimi Europian do ditë të vlerësojë përpjekjet tona veçanërisht në fushën e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në vitin 2005, ky vend mizotrohej nga krimi i organizuar. Qytete, fshatra, rrethet të tëra ishin një lloj protektorati i krimit të organizuar. Ky i fundit kontrollonte doganat, pikat e kalimit kufitar, portet. Sot më tepër se 1000 kriminalë që fshiheshin jo vetëm në Shqipëri, por edhe në hotelet me 5 yje në metropolet europiane, janë dërguar drejtësisë. Në përfundim të intervistës në frëngjisht për AFP-n, Kryeministri Berisha ka folur dhe për anëtarësimin e Shqipërisë në NATO në samitin e muajit prill. Berisha e cilësoi si ngjarjen më të madhe për vendin që pas pavarësisë nga perandoria otomane në vitin 1912. Është një ëndër që po bëhet realitet, citohet ka thënë kryeministri, duke siguruar se pas kësaj vendi është i hapur për çdo gjë që mund të kërkonte aleanca. Por nga ana tjetër, Bashkimi Europian mendon se vendet ballkanike gjithnjë më shumë po i afrohen familjes së përbashkët europiane. Në një intervistë për media çeke, komisioneri i lartë për politikën e jashtme por dhe sigurinë në familjen europiane, zoti Javier Solana, ka deklaruar se këto vende po bëjnë hapa gjigande në proceset integruese euroatlantike. Në prag të 10 vjetorit të bombardimeve të Nato-s kundër Serbisë, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Europian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Javier Solana, ka vlerësuar progresin e jashtëzakonshëm të vendeve të Ballkanit. Në një intervistë për televizionin publik çek, Solana tha se sot Ballkani është një rajon krejtësisht i ndryshëm
dhe në rrugë të mirë drejt NATO-s dhe Bashkimit Europian. Diplomati u shfaq optimist për të ardhmen e rajonit duke argumentuar se ndonë se këto 10 vjet janë një periudhë relativisht të shkurtër, shtetet ballkanike kanë ecur me hapa gjigande, sidomos për sa i përket stabilitetit. Disa shtete të Ballkanit kanë hyrë në Bashkimin Europian, të tjera janë kandidat. Shumica e shteteve në mënyrë institucionale janë të lidhura ngushtë me Bashkimin Europian dhe NATO-n. Këto shtete kanë një të ardhme europiane dhe mendoj se për pak kohë miqtanë ballkanik do të afrohen edhe më shumë, deklaroi Solana. Të hënën diplomati europian viziton Pragën ku me shefin e diplomacisë çeke do të bisedojë për përgatitjet për takimin jo formal të ministrave të punëve të jashtme të BE-s, që do të mbahet më 27 dhe 28 mars, i cili pritet t'i kushtohet thuajse në tërësi Ballkanit Perëndimor. Shtohen dita ditës parashikimet për një zymtësi në të ardhmen të ekonomisë globale. Sipas një raporti të Bankës Botërore, vëret se tregtia dhe papunësia do të krahasohen me nivelet e viteve të pas luftës së dytë botërore. E për rrjedhim, ekonomitë globale do të pësojnë një humbje që llogaritet deri në $700 miliardë. Gjatë këtij viti, ekonomia botërore do të përjetojë një gjendje të ngjashme me atë të pas luftës së dytë botërore, kohë në të cilën papunësia në nivel botëror varionte në 25%. Në një studim të Bankës Botërore, thuhet se tregtia do të bjerë në nivelet më të ulta në 80 vjet e fundit, situatë kjo që më shumë do të ndihet në tregjit aziatik. Sipas raportit, prodhimi industrial gjatë 2009-s do të shënojë një rënje me 15% krahasuar me 2008-ën. Nisur nga kriza e thellë financiare, banka thotë se vendet në zhvillim do të pësojnë një paksim të financave nga 200 deri në $700 miliardë, çka do të shkaktojë dhe një thellim të recesionit ekonomik. Rënjet e eksporteve si dhe një tkurrje të investimeve të huaja, fenomene këto që kanë përfshirë në një masë të ndjeshme vende si Polonia, Çekia dhe Hungaria. Vetëm në fund të janarit, raporti i Fondit Monetar parashikonte se rritja ekonomike botërore do të kuotohet në 0.5%, niveli më i ulët i 60 viteve të fundit. Sipas presidentit të Bankës Botërore Robert Zellik, për këtë vit banka do të trefishojë kreditimin e ekonomisë deri në $35 miliardë. Kriza, e cila nga shumë ekspertë është cilësuar si ngjarje më e rëndë që nga koha e depresionit të madh, ka detyruar krerët e Bashkimit Europian të dyfishojnë fondet për Fondin Monetar Ndërkombëtar në $500 miliardë. Është thelbësore që Fondi Monetar të zotrojë mjetet e duhura financiare për të ndihmuar vendet që janë prekur kryesisht nga kriza aktuale ekonomike. Janë shprehur krerët e vendeve të Bashkimit Europian. Pritet që takimi i G20 të diskutojë këtë javë dhe mënyrat e përballimit të krizës globale financiare dhe ekonomike, që ka detyruar shumë vende europiane të drejtohen Fondit Monetar për ndihmë. Situata e vështirë financiare ka shkaktuar që bursat të mbyllen çdo ditë me humbje. Në Japoni, indeksi Nikkei shënoi një humbje prej 87 pikësh, nivelin më të ulët i 26 viteve të fundit. Bashkimi Europian paralajmëron se brenda vitit 2010 në Europë do të numërohen rreth 6 milion të papunë të tjerë. Pasojat sociale do të jenë të rënda. Kohët e fundit Komiteti për Punësimin dhe Mbrojtjen Sociale bëri publike shifrat të cilat paralajmëronin humbjen e 3.5 milion vendeve të punës për vitin 2009 dhe për një nivel papunësie prej 9.25%. Vendet që deri tani zyrtarisht kanë hyrë në recesion janë Gjermania, Italia, Spanja dhe Anglia. Ish-kreu i Fondit Monetar Michel Camdesus kërkoi krijimin e një agjencie të re, e cila do të monitorojë dhe kontrollojë gjendjen financiare dhe monetare në të gjitha vendet. Camdesus theksoi se duhen marrë masat në mënyrë që kriza të tilla të mos përsëriten. Jemi treguar neglizhent, tani na duhet të vuajmë pasojat, përfundoi ai. Përballë këtyre parashikimeve për ditë të këqija në ekonominë globale, ne shqetësohemi seriozisht dhe konkretisht për atë që mund të ndodhë në Shqipëri. Por ekspertë e ekonomisë botërore vlerësojnë reformat ekonomike të ndërmarra nga qeveria shqiptare. Madje këshillojnë edhe biznesmenët e huaj, cilat janë fushat prioritare ku mund të investojnë në Shqipëri. Shqipëria, një hap larg antarësimit në Bashkimin Europian, ka një prosperitet të madh për sa i takon investimeve. Kështu shkruan Liam Bailey, drejtori i shoqatës botërore, shkruani për pronat, sipas të cilit Shqipëria ka pasur një nga sistemet fiskale më efektive të një qeverie në të gjitha shtetet e Ballkanit. Kjo, shkruan Bailey, do të thotë se ndryshe nga disa vende ballkanike për Shqipërinë, mundësia për të hyrë në Bashkimin Europian ishte një nxitje e madhe për potencialin e saj ekonomik. Reformat e suksesshme ekonomike dhe fiskale të Shqipërisë nxorën nga varfëria 1/4 e popullsisë, gjë që u vërejti edhe në vlerësimin e Bankës Botërore, e cila në raportin e saj për vitet 2002-2007 e cilësoi Shqipërinë si një vend me të ardhurat të nivelit të mesëm. Kjo nënkuptoi se Shqipëria ishte e gatshme të merrte tashmë kredi nga Banka Botërore dhe burime të tjera. Ngërçi në kredi arriti të ngadalsonte gjithçka, por Shqipëria ende vazhdon të ndjek rrjedhën e saj për të bërë antare me të drejta të plota e Bashkimit Europian në vitin 2014.
Pronat janë ende lirë krahasuar me vendet të tjera të Bashkimit Europian, të cilat kanë të njëjtin stabilitet dhe prosperitet. Ja pse mendoj se në qoftë se do të isha në një treg ku synohet të investojmë në prona, Shqipëria do të ishte patjetër në listën time të shkurtër. Por çfarë sugjerojnë shifrat dhe treguesit kryesorë makroekonomik? Të paktën përse takon treguesit të inflacionit, pra indeksit të çmimit të konsumatorit, për muajin e dytë të këtij viti ai ka zbritur në 1.9%, nga 2.1 që ishte në janar, duke regjistruar nivelin më të ulët që prej maj të 2007-s. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, rritja mujore nga janari në shkurt është 0.7%. Rritja më e madhe i takon ushqimeve dhe pijeve jo alkolike. Ndryshimi vjetor në muajin shkurt është 1.9%. Një vit më parë, ky ndryshim ishte 3.6%. Rritjet çmimesh vëren pothuajse në të gjitha nën grupet e tjera të grupit ushqime dhe pije jo alkolike, ku veçohet rritje tek frutat dhe mishi. Ndërkohë që vijon rënja e çmimeve të karburantit, ku vetëm për shkurtin nafta ul me 1.5% teksa benzina me 1.6%. Pas kreut të Organizatës për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Europian në Tiranë, zoti Robert Bosch është presidenti i Republikës zoti Bashkimin Europian, i cili bën thirrje qytetarëve të shpejtojnë në procesin e aplikimit për të pajisur me dokumentet e rinj të identifikimit. Ai vetë së bashku me familjen e tij ka aplikuar sot për letër njoftimet elektronike, duke i vlerësuar zgjedhjet e 28 Qershorit të këtij viti me standarde europiane. Presidenti Topi i bëri apel qytetarëve që të pajisen me kartat e identitetit, ndërsa deklaroi se procesi i përgatitjes së këtyre zgjedhjeve është sipas standardeve bashkëkohore. Kreu i shtetit aplikoi sot për letër njoftimin elektronik bashkë me familjen e tij dhe pohoi se ky proces është në shërbim të qytetarëve dhe jo vetëm në ditën e votimeve. Unë mendoj që nuk duhet vi mbi bazën e një detyrimi, të hikim nga kjo lloj psikologjie e skaluarës, po duhet vi si një nevojë e domosdoshme e vullnetshme vetë qytetarit. Nuk ka gjë më të rëndësishme që çdo qytetar ta ndjejë veten serioz dhe të identifikuar. Kjo duhet të jetë në të gjitha shtresat e popullsisë, por mesazhi tjetër është që të gjitha institucionet duhet të bëjnë patjetër një propagandë në këtë sens dhe partitë politike nuk duhet ta shohin pajisjen me kartë identiteti të qytetarëve vetëm në funksion të ditës votimeve, sa ajo është një ditë shumë e rëndësishme, por qytetarët duhet të sensibilizohen nga të gjithë partitë politike që të jenë të identifikuar, sepse është një proces që do t'i shërbejë institucioneve të Shqipërisë dhe imazhit të Shqipërisë kudo në botë. Pak ditë më parë, ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Robert Bosch, bëri një vizitë zyrtare në zyrat e gjendjes civile në kryeqytet, ku bëri të njëjtin apel lidhur me një pjesëmarrje më të lartë të qytetarëve për pajisjen me karta identiteti dhe vlerësoi gjithashtu ecurinë e procesit. Nga ana tjetër, përfaqësues të Bashkimit Europian në Tiranë pa nga afër procesin e prodhimit të kartave të identitetit dhe vlerësuan ecurinë e tij. Përfaqësues të trupit diplomatik të vendeve anëtare të Bashkimit Europian, të shoqëruar nga zëvendës ministri i Brendshëm Ferdinand Pone, janë njohur nga afër me procesin e aplikimit të kartave të identitetit në Shqipëri. Ndërta, konsulli i vendit që kryeson presidencën e Bashkimit Europian, Çekis, ka shprehur vlerësimet më pozitive për këtë çështje. I have a very positive impression about the production. Kam një përshtypje shumë pozitive rreth kësaj çështje. Nuk jam një ekspert i sigurisë së dokumentave të identifikimit, vlerësimin e duhur do ta bëjnë ekspertët, por jam shumë i impresionuar. Për sa i përket rolit që do të luajë një pasaportë e re në dorë të një aplikanti për vizë, ajo do të vazhdojë të jetë një nga disa dokumentat e kërkuar. Pra, jo domosdoshmërisht, çdo qytetar me pasaportë të re do të ketë një aplikim të suksesshëm për vizë. Ne u përgjigjëm pozitivisht kërkesës të gjitha ambasadave të Bashkimit Europian për të njohur dhe për të parë më nga afër në përputhje edhe me standardet e sigurisë, domethënë sa mund të shihet dhe të shpjegohet, qendrën e personalizimit, sistemin ton të integrimit. Ajo përshtypje e përgjithshme për një sistem solid dhe të integruar, për standarde shumë të larta të sigurisë të dokumentave, standarde shumë të larta të sistemit të integruar dhe standarde shumë të larta të prodhimit, do të reflektohen edhe në kancelarit e shteteve që përfaqësohen nga këta konsull. Ndërkohë, presidenti i vendit Bashkimin Europian dhe ministri i drejtësisë Enkelida Libea janë përfshirë sot në debat lidhur me çështjen e pronave, por edhe vonesat e administratës në lidhje me të drejtën e informimit publik. Debati që janë zhvilluar gjatë një seminari organizuar nga Zyra e Avokatit të Popullit. Detajt i sjellën Duena Llabani.
Presidenti i Republikës Bamir Topi dhe Ministri i Drejtësisë Ngeleda Libeaj përplasën idetë në një debat publik mbi të drejtën e informimit të qytetarëve në zyrat e administratës. Gjatë një seminari që avokati i popullit zhvilloi për të drejtën e informimit, kreu i shtetit tha se çështja më sensitive, për të cilat flitet sot dhe në raportet ndërkombëtare, është ajo e pronave, për të cilat zyrtarët nuk zgjidhin hallet e qytetarëve në bërjen transparente të dhënave. Në mjaft raste, qytetarët janë të pa informuar, nuk gjenë aksesin e duhur për të informuar. Shpeshherë, këto veprime administrative edhe nga punonjës të rëndomt të administratës bëhen në konspiracion pikërisht për të realizuar qëllimet e errta të tjetërsimit të pronës. I menjëhershëm ka qenë reagimi i ministrit Alibeaj, i cili kundërshtoi deklaratën e presidentit. Sot për sot nuk ka në administratë publike, të paktën në ekzekutiv, asnjë lloj pengese për marrjen e informacionit. Jo vetëm kaq, por ka mekanizma të përcaktuar në ligj, në akte ligjore, në urdhra dhe rregullore për lehtësimin e marrjes së informacionit, për aksesin në informacion. Raporti i fundit i Transparency International Albania theksonte faktin se konfuzioni në zyrat e shtetit duhet zgjidhur dhe se mungesa e legjislacionit dhe regjistrimit fillestar të pronës kanë favorizuar korrupsionin. Do të vijmë me të tjera informacione. Kryeministri i Shqipërisë Berisha do të zhvillojë një vizitë 2 ditore në Katar, ku do të pritet nga emiri i Katarit, por edhe nga kryeministri i vendit. Jo vetëm kreu i ekzekutivit shqiptar do të ketë edhe një intervistë drejt për drejt rreth 30 minuta në televizionin Al Jazeera Channel, ku pritet të flasë për zhvillimet dhe arritjet e gjermëtashme të Shqipërisë, si anëtarësimin e Aleancën Veriatlantike dhe rruga që po ndiqet për integrimin e shpejtë të Shqipërisë në familjen europiane. Ndërsa në ditën e dytë të vizitës zyrtare në Katar, Kryeministri Berisha do takohet me presidentin e shoqatës së biznesit, Isa Abu Isa. Në këto takime, Berisha do të promovojë turizmin shqiptar dhe do të ftojë biznesmenët e Katarit që të vinë për të investuar në Shqipëri. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe fqinjit tonë jugor Greqisë janë në një nivel shumë të mirë. Kjo është konfirmuar sot nga ministri i jashtëm zoti Lulzim Pasha, gjatë një takimi që ka zhvilluar me zëvendës ministrin e punëve të jashtme të Greqisë, Miltiadis Varviciotis. Dy bashkëbiseduesit folën lidhur me anëtarësimin e afërm të Shqipërisë në Nato dhe procesin e integrimit në Bashkimin Europian. Ministri Basha e njohu zotin Varviciotis me kuadrin e gjerë të zhvillimeve politike dhe ekonomike të Shqipërisë dhe curisë reformave për plotësimin e angazhimeve në proceset integruese. Zëvendës ministri grek vlerësoi hapat e bëra në Shqipëri për realizimin me sukses të reformave dhe projekteve të ndërmarra nga qeveria dhe theksoi se forcimi i bashkëpunimit ekonomik përbën prioritet për qeveritë e vendeve tona, veçanërisht në këto momente të krizës ekonomike globale. Ndërkohë, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama vijon turin e tij të takimeve me vullnetarët e Bashkimit të Ri për Ndryshim. Ai është ndalur kësaj here në Lushnjë, ku ka deklaruar se 28 Qershori do të jetë dita e kthesës së madhe historike për shqiptarët. Në vazhdën e takimeve me rrjetin e vullnetarëve mbështetës dhe simpatizantë të Partisë Socialiste, kryetari i saj Edi Rama është ndalur në qytetin e Lushnjës. Në këtë takim Rama vuri theksin tek domosdoshmëria e ndarjes nga politika e mllefit të 18 viteve, duke marrë si shembull Kongresin e Lushnjës, ngjarjes që shënoi një kthesë në historinë e vendit. Kongresi i Lushnjës krijoi konceptin shtet shqiptar dhe shënoi një kthesë historike, duke vënë piketat e para për një lloj të ri shteti, që ishte shprehje e ëndrrës shqiptarëve për të ndarë nga e kaluara e stërzgjatur dhe për të rreshtuar në anën e qytetërimit perëndimor, jo vetëm si aspirat kombëtare, po edhe si organizim shtetëror. Duke mbetur tek kjo ngjarje, Rama u bëri thirrje të rinjve lushnjar që të ndryshkojnë me vot politikën e së shkuarës, në mënyrë që t'i japin vendit një të ardhme europiane. Çfarë do bëjnë lushnjarët në 28 Qershor 2009? Të bashkuar përtej kufive të vjetër të partive dhe përtej dasive të vjetra mes tyre, lushnjarët në 28 Qershor 2009 do t'i hapin Lushnjës dhe gjithë atdheut ton rrugën e Shqipërisë si gjithë Europa. Do ta fitojnë betejën e 28 Qershorit, jo për të ndërruar një qeveri me një tjetër, por për të ndryshuar mendësinë e qeverisjes nga një shërbim në interes të politikanëve në një detyrë në interes të qytetarëve, tha Rama.
Të tjera zhvillime politike kanë shënjuar ditën e sotme, deklarata, akuza, si gjithnjë nga forcat të ndryshme politike, ju ftoj të ndiqni të përmbledhura në vijim. Koalicioni i majtë opozitar i kryesuar nga Partia Socialiste është mbledhur për të diskutuar rreth protestës që do të mbahet më 15 mars me rastin e një vjetorit të tragjedisë së Gërdecit. Për kryesocialistin Rama, vetëm një qeveri e re zgjedhur nga votat e popullit me 28 qershor do të mund të mbyll plagën e hapur një vit më parë, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën me qindra të tjerë. Koalicioni i laguriqve, koalicioni i partive të dushkut, koalicioni i të punësuarve në Bashkinë e Tiranës, siç është familja Gjinushi, djali dhe gruaja, koalicioni i cili falë cilit Berisha është akoma sot në pushtet mbas tragjedisë Gërdecit, do të bëjë një protest hipokrite. Shqipëria dhe Organizata për Sigurimin e Bashkëpunimit Europian nënshkruajnë 2 marrëveshje financimi. Kreu i OSBE-s në Tiranë Helmut Lohan deklaroi: IPA 2008 është një marrëveshje shumë e rëndësishme në vazhdim të ndihmës për aftësimin e Shqipërisë drejt anëtarësimit në Bashkimin Europian. Jam i gëzuar që Komisioni Europian me marrëveshjen financiare për rigjallërimin e Gërdecit vë në dispozicion 700.000 euro për infrastrukturën e zonës dhe 900.000 euro për ndërtimin e një shkolle në këtë territor. 1.5 milion euro të tjera janë parashikuar për ngritjen e laboratorëve të monitorimit të mjedisit në këtë zonë. Kur kanë mbetur dhe pak muaj nga zgjedhjet parlamentare të Qershorit, Lëvizja Socialiste për Integrim nënshkroi marrëveshjen për bashkëpunim elektoral me PSV-n 91. Sipas kryetarit të LSI-s Ilir Meta, kjo marrëveshje synon të jap fund kastës së Berishës, duke kthyer qeverinë në shërbim të qytetarit në luftën kundër varfërisë. Partia Agrare Ambientaliste shkon më e përgatitur se asnjëherë tjetër në zgjedhjet e Qershorit për të përfaqësuar në kuvendin e ardhshëm me një grup parlamentar. Kjo ka qenë deklarata e bërë nga kreu i PA-s Lufter Xhuveli gjatë një turi paraelektoral të zhvilluar me anëtarë simpatizantë të forcës që ai drejton në njësinë bashkiake numër 5 në kryeqytet. Ringrem zërin për padrejësinë e madhe sociale që Sali Berisha po i bën komunitetit të Bregdunit dhe për dy fytyrësinë e pashëmbëlt të këtij simbolit politikës vjetër që në televizione akuzon Bashkinë e Tiranës se nuk ndërton shkolla, ndërkohë që në zyrën e tij të punës tjetërson pasuritë dhe trojet e përbashkëta në prona private. Bashkia e Tiranës është rast unikal në Republikën e Shqipërisë, sepse nuk ka bashkëpunuar në asnjë rast me Ministrinë e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës për kthimin e pronave tek pronarët e ligjshëm. Nga 97 kërkesa të dërguara nga ana e ministrisë tonë, zoti Rama nuk ishte përgjigjur asnjërës prej tyre. 2 ndër këto kërkesa janë dhe ato ku ministria i kërkon bashkisë të shprehet për ndërtimin e 2 shkollave, një në zonën e Porcelanit dhe atë në Kodër Kamës. Në vazhdimsi, Rama ka proceduar në shkelje të plot të drejtave të pronësisë, ndërsa hap rrugë të reja pa kompensuar pronarët e Truallit, apo projekton terrene të reja për ndërtime që kanë pronar të konfirmuar. Veç qëndrimit tashmëtnjor për luftën në Irak, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama gjithnjë më shumë po tregon se ka ndryshime të thella në qëndrime me paraardhësin e tij, George W. Bush. Shefi i Shtëpisë së Bardhë ka bërë me dije çeljen e fondeve për kërkimet në qelizat embrionale, një akt i cili do të shkaktojë jo vetëm debat politik, por do të sjellë një revolucion të vërtet në shkencë, sidomos në mjekësi. Presidenti Amerikan Barack Obama i ka dhënë okej lëvrimit të fondeve qeveritare për kërkimet me qelizat embrionale, gjë që përbën një kthim tërësor të timonit të politikës së ish-presidentit Bush. Ky zhvillim u dënua nga grupet konservatore dhe u përshëndet nga shkencëtarët amerikanë, që parashikojnë një valë të re kërkime shkencore dhe përfitime të mundshme mjekësore. Qelizat embrionale janë ato kryesore të trupit të njeriut, burimi të gjitha të tjerave dhe indeve të trurit, gjakut, zemrës, kockave dhe muskujve. Ato mund të ndihmojnë në kurimin e sëmundjeve kronike si diabeti, Parkinsoni dhe Alzheimeri, por përdorimi i tyre përfshin shkatërimin e embrioneve, zakonisht ato që mbeten nga kurat e fertilitetit. Këto qeliza mund të zhvillohen në çfarëdo lloj qelize të trupit të njeriut. Konservatorët fetarë në Amerikë janë mjaft të mërzitur në lidhje me këtë. Dikush madje e cilësoi nënshkrimin e Obamës si një goditje me shpull ndaj dinjitetit të jetës njerëzore.
Në gusht të 2001-shit, presidenti atëhershëm Bush e ndaloi fondin qeveritar dhe me këtë qëndrim, zoti Obama do të futet padyshim në histori. Të gjithë maturantët aktual, por edhe gjithë ata të rinj që kanë mbaruar maturën disa vite më parë, por kërkojnë të konkurrojnë për të fituar në vend në një nga universitetet publike, kanë vetëm një ditë afat për të plotësuar formularët A1 dhe A1Z. Formulari A1 përmban të dhënat e kandidatëve dhe lëndët me zgjedhje, ndërsa formulari A1Z, i futur për herë të parë këtë vit, është për kandidatët që kanë marrë pjesë një herë në prodhimet me zgjedhje të maturës shtetërore gjatë 3 viteve të shkuara dhe që duan të mbartin notën e marrë në njërin ose të dyja lëndët me zgjedhje. Shkolla 9-vjeçare Andon Xoxa në qytetin e Fierit është rënditur sot nga një ngjarje e rëndë e cila për pak nuk e ka marrë jetën një nxënësi të klasës së 7. Një 13-vjeçar u qellua me thik nga një bashkëmoshatar i tij, nxënës në klasën e 8. Sherrri mes tyre ndodhi në ambientet e brendshme të shkollës. Nxënësi i plagosur u dërguar në reanimacion por ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia shoqëroi në komisariat autorin e ngjarjes. Pas bllokimit të rreth 500 kg hashash nga policia e Gjirokastrës në fshatin e Lazaratit, ky e fundit ka mundur që mbrëmjen e dieshme të bllokojë edhe 55 kg marijuan. Lënda narkotike u gjet e fshehur në pjesën e sipërme të një autobusi pasagjerësh që kryente itinerarin Tiranë-Athinë. Gjatë kontrollit të ushtruar në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, u arrestuan në flagrancë shtetasit Ferdinand Nano, 48 vjeç, shoferi i autobusit dhe Ilia Goxhai, 38 vjeç, ndihmësi i tij. Këshilli i komunës Kolsh në Lezhë i ka dhënë shkollës 9-vjeçare në fshatin Manati emrin e mësuesit Dodjaku. Dodjaku është njohur si një nga figurat e disidencës antikomuniste dhe ka marrë vlerësimin e banorëve, pushtetit vendor, deputetit të zonës Pleç-Zogaj, si dhe të kolegëve të tij. Me këtë akt që ka ndërmarrë komuna Kolsh, nderojnë të gjithë ata që kanë sakrifikuar për lirinë dhe edukimin e brezave, është prerë gjatë ceremonisë deputeti i zonës Pleç-Zogaj. Sipas tij, përjetësia me nderime të tilla është për ata që shohin larg dhe guxojnë në jetën e tyre. Vetë mësuesi Dodjaku, emri i cilit është vendosur në pllakatin e shkollës së fshatit Manati, ka falendëruar të pranishmit për këtë vlerësim, duke u shprehur se ky është shpërblimi më i paçmueshëm për të. Kompania Red Bull nesër do të organizojë në Shqipëri fazën kualifikuese të kampionatit botëror të aeroplanëve prej letre, ndërkohë që finali i aktivitetit me 10.000 konkurrent nga 50 vende të ndryshme të botës do të jetë në datën 26 mars. Për herë të parë do të organizohet në Shqipëri kampionati botëror i aeroplanëve prej letre. Loja e preferuar e të rinjve për aeroplanët prej letre tashmë është ndërruar në një garë sportive nga Red Bull, i cili do të sjellë në Tiranë më 26 mars finalistët shqiptar, të cilët janë kualifikuar në etapat e para. Për të marrë pjesë në këtë garë kaq të veçantë, mjafton një flet letre, shumë ide, krah të fortë të përgatitur dhe mund të jesh një nga emrat që do të zënë vend në historinë sportive. Edicioni i parë i këtij aktiviteti u zhvillua në vitin 2006 dhe regjistroi mbi 10.000 konkurrentë nga 50 vende të botës. Red Bull Paper Wings, që zhvillohet për herë të parë në Shqipëri, do të startojë nesër në Tiranë me etapën e parë kualifikuese për të vazhduar mëtej në Vlorë, Korçë dhe Shkodër. Finali do të jetë me 26 mars në kryeqytet. Fituesit e secilës disiplinë do të marrin pjesë në finalen botërore më 1 dhe 2 maj, që do të mbahet në Salzburg të Austrisë. Me të rejat nga ky kampionat i rrallë në llojin e vet, do ta mbyllim edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan, teksa alternativa tjetër e informimit mbetet e njëjtë, duke klikuar në tvklan.tv, faqen tonë zyrtare në internet, ku mund të merrni informacionin koreale, por edhe mund të ndiqni live online 24 orë programacionin e televizionit tonë. Si çdo të hënë, mbrëmja do të vijë pas pak me lojën kutia, ju preten Keldemi, më pas zonën e ndaluar me Andi Bushatin, dhe në orën 22 mos mungoni në takimin me opinion të gazetarit Blendi Fevziu, diskutohet një raport delikat midis medias dhe jetës private. Shikim të këndshëm, bashkë më rëpafshëm.